Zhvlerësimi i monedës europiane ndaj lekut shqiptar është i padëmshëm për ekonominë dhe ka ardhur si rezultat i përmirësimit të faktorëve ekonomik në vend. Guvernatori Bankës së Shqipërisë Gent Sejko gjatë raportimit vjetor në Komisionin e Ekonomisë ka sqaruar se kjo situatë është ndikuar edhe prej prurjeve në euro në formën e investimeve të huaja, por edhe nga rritja e besimit për lekun. Analizat tona tregojnë se tendenca mbiqmuese e kursit të këmbimit pasqyron përmirësimin e faktorëve fundamental të tillë si ngushtimi i deficitit tregtar dhe i atit llogarisë korrente, nivelet e larta të prurjeve valutore në formën e investimeve të huaja direkte, si dhe rritjen e besimit ndaj monedhës kombëtare në tregun e brendshëm financiar. Për sa kohë ky mbiqmim përfaqëson efektin e faktorëve të qëndrueshëm ekonomike financiar, ai nuk sjell pasoja të dëmshme për ekonominë shqiptare. Por pavarësisht kësaj, deputeti socialist Anastas Angjeli kërkoi më shumë vëmendje për efektet e deeuroizimit tek eksportet. Pra, ajo duhet parë në kuadrin e gjithë ekonomisë shqiptare, jo të interesave të një institucioni, i cili për një moment mund të pësoj vetë një goditje, një humbje të vogël, por ne duhet shikojmë se si kjo mas do të përmirësoj gjendjen e parave jashtë kanaleve të qarkullimit dhe sistemit në përgjithësi dhe të ekonomisë, në përgjithësi të konkurrshmërisë e eksporteve shqiptare. Aktiviteti ekonomik sipas Tejkos u rrit me 3.8% gjatë vitit 2017, duke regjistruar një dinamik pozitive në krahasim me rritjet prej 2.2% dhe 3.4% të shënuara për gjatë viteve 2015 dhe 2016.